Kryeministri Kovacevski deklaroi se mbështetja e qeverisë për përballimin e krizës sigurisht që do të vazhdojë nga buxheti i përgjithshëm një ndar 250 milion euro. Prodhimi i energjisë elektrike në muajin nëntor të këtij viti është rritur për 26% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Kryediplomati Bujar Osmani ka deklaruar se nuk ka vend për agresion në Evropë në shekullin 21. Vëmëroja ka përsëritur sot akuzat se fajtorët për shkupin e bllokuar dhe kaosin në trafik janë LSDM dhe Danela Arsovska. Shikues të nderuar, përshëndetje. Mbështetja e qeverisë për qytetarët për përballimin e krizës do të vazhdojë. Gjatë prezantimit të propozim buxhetit për vitin 2023, Kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se buxheti i propozuar siguron stabilitet ekonomik dhe energjetik si dhe mbështetje për qytetarët dhe kompanitë në kushtet e krizës globale, ekonomike dhe energjetike. Zyrtarët deklaruan se është planifikuar vazhdimi i harmonizimit të pagës minimale me mesatarin dhe koston e jetesës në përputhje me zgjidhjen e përcaktuar nga sistemi. Kryeministri Dimitar Kovacevski sot në një konferencë të përbashkët për media me ministrin e financave Fatmir Besimi prezentoi propozim buxhetin për vitin 2023. Kryeministri Kovacevski theksoi se buxheti i propozuar siguron stabilitet ekonomik dhe energjetik, si dhe mbështetje për qytetarët dhe kompanitë në kushtet e krizës globale ekonomike dhe energjetike. Po bllukata na vladata? Mbështetja e qeverisë për përballimin e krizës sigurisht që do të vazhdojë. Të gjitha masat kundër krizës për mbrojtjen e standardit, mbështetja financiare shtesë për më të cenuarit, si dhe masat për ruajtjen e çmimeve të produkteve ushqimore bazë, duke siguruar një çmim më të ulët të energjisë elektrike, krahasuar me çmimin e tregut për konsumatorët e rregulluar, do të vazhdojnë gjatë gjithë vitit. Nga buxheti i përgjithshëm janë ndar 250 milion euro për masat kundër krizës. Ministri i Financave Fatmir Besimi deklaroi se do të rritet taksa për produktet e përfshira në ushqimin ekzotik, por vetëm për ato artikuj për të cilët shkalla është 5%. TVSH-ja për të njëjtën, sipas propozimit të qeverisë, do të jetë 10%. Siç deklaroi ministri, bëhet fjalë për produkte të tilla si prodhimet e detit dhe peshku nga Oqeani Atlantik dhe Indian. Deri tani ishin deri në 5%. Gjatë pastrimit të listës, qeveria propozon rritjen e taksës së tyre nga 5 në 10%. Edhe pse besoj se në të ardhmen do të duhet të arrijë normën mbas prej 18%, nuk ka asnjë preferencë sociale për tartufin, kokosin dhe drithrat e tjerë. Do të ketë taksë shtesë për gjatrat me përbërës të veçantë. Zyrtarët deklaruan se është planifikuar vazhdimi i harmonizimit të pagës minimale me mesataren dhe koston e jetesës, në përputhje me zgjidhjen e përcaktuar nga sistemi. Parashikohen edhe rritje të pagave në arsim, si dhe rritje e pensioneve sipas metodologjisë së re të vendosur, e cila duhet të bëhet në tremujorin e parë të vitit të ardhshëm. Prodhimi i energjisë elektrike në muajin nëntor të këtij viti është rritur për 26% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Termocentralet kanë shënuar një tejkalim të prodhimit prej 29%, ndërsa hidrocentralet kanë shënuar një prodhim më të vogël se sa ishte planifikuar. Elektranat e Maqedonisë së Veriut ka rritur prodhimin e energjisë elektrike për 26% për muajin e 11 të këtij viti, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, njoftojnë nga EMV. Nga janari deri në nëntor të vitit 2022, EMV me termocentralet Rek Manastir, Reko Slomej, Tek Negotin, Elektrana me gaz, hidrocentralet dhe sistemet Mavrov, Tikvesh, Drini Zi, Treska dhe parku i elektranave me erë në Bogdanc prodhuan 3.673.994 megavat energji elektrike, që përfaqëson 126% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2021, kur janë prodhuar 2.922.322 megavat.
Termocentralet kanë një tekalim të prodhimit prej 29%, ndërsa hidrocentralet kanë arritur të mbajnë një prodhim më të vogël se sa ishte planifikuar, gjithçka për të kursyer ujin në rezervuar për periudhën e ardhshme dhe për të siguruar energji elektrike përmes kapaciteteve të tjera. Me vendim të qeveris, industria ushqimore, shkollat dhe ujësillësit furnizohen me energji të subvencionuar, pra me çmime dukshëm më të ulta. Pas rekomandimeve të qeveris, EMV Shitje me çmime të bursës, por me marzhë më të ulët, furnizon edhe një numër të saktuar objekte shjetike, si spitale, klinika, kopshte, ministri dhe objekte të tjera me rëndësi për shtetin. Elektrodistribuimi u ka dërguar informacione institucioneve shtetërore përkatëse në lidhje me atë se cilat biznese konsumator nuk i përmbushin kushtet për furnizimin nga furnizuesi universal në treg të rregulluar. Kjo është bërë me qëllim të përmbushjes së detyrimeve të operatorit të sistemit distributiv për parandalimin e keqpërdorimeve dhe manipulimeve në tregun e energjisë elektrike. Elektrodistribuimi njofton se kjo është në përputhje me vendimin e qeverisë së Maqedonisë së Veriut për ndërmarrjen e masave në kushte të ekzistimit të situatave të krizës në furnizimin me energji elektrike. Informacioni është dërguar qeverisë, Ministrisë së Ekonomisë dhe Komisionit Regulator për Energjetik. Përveç institucioneve, elektrodistribuimi në mënyrë aktive dhe veçma si njofton konsumatorët e lartë përmendur se nuk do të furnizohen nga EVN Home, furnizuesi universal për ambisëri dhe biznes konsumatorët e vegjël dhe se është nevojshme të lidhin kontrata për furnizim me energji elektrike me furnizuesit në treg të hapur. Kryediplomati Bujar Osmani ka deklaruar se nuk ka vend për agresion në Evropë në shekullin 21, duke ju referuar luftës e agresionit rus ndaj Ukrainës, e cilë është në fokus të kryesimit të OSBE-s në vitin e ardhshëm nga Maqedonia e Veriut. Ministri Osmani foli për përkushtimin e përbashkët të kauzës euroatlantike, kauzën e sigurisë, lirisë, demokracisë dhe barazisë. Ministri i Punove të Jashtme Bujar Osmani mbajti ligjërat në Kolegjin e Evropës në kampusin Natolin në Varshavë, menjëherë pas pjesëmarrjes së tij në takimin ministror të OSBE-s në Lodzh dhe dorëzimit simbolik vendit ton kryesimin me organizatën në vitin 2023. Duke ju referuar luftës së agresionit rus ndaj Ukrainës, e cila është në fokus të kryesimit ton me OSBE në vitin ardhshëm, ministri Osmani foli për përkushtimin e përbashkët të kauzës euroatlantike, kauzë e sigurisë, lirisë, demokracisë dhe barazisë dhe vendosmërinë e fuqishme për skaj pritjeve që të qëndrojmë në mbrojtje të së njëjtës dhe përkundër përpjekjeve që të jetë thyer me demagogji, narrativa të rreme apo kërcënime hibride. Nuk ka vend për agresion në Evropë në shekullin 21. Jo, pas asaj që të gjithë ne popujt evropian e kemi duruar dhe në për të cilën kaluam në shekullin e kaluar, dy luftra shkatruese, përçarje, frikë nga Armagedoni bërthamor dhe breza të humbur në mjegullën ideologjike që e mbulon sundimin totalitar mbi pjesën lindore të kontinentit tonë. Jo, krahas gjithçka që kemi bërë si investim në paqe, stabilitet, zhvillim demokratik dhe rënd të bazuar në sundimin e ligjit, të drejtat e njeriut, drejtësi sociale dhe prosperitet për të gjithë. Duke folur për prioritetet tona si kryesuese e ardhshme OSBE-s, Osmani nënvizoi se do të përpiqemi të gjej mënyra për forcimin e OSBE-s, pa mos kursyer energji ose kohë që ta bëjmë organizatën të përgjigjet për qëllimin e saj dhe ta forcoj rëndësinë e saj në kontekstin e sotëm kompleks gjeopolitik. Vëmëroja ka përsëritur sot akuzat se fajtor për shkupin e bllokuar dhe kaosin në trafik janë LSDM dhe Daniel Arsovska. A i tha se sekretarja i qytetit të Shkupit dhe LSDM janë në koalicion, ndërsa fryti koalicionit është drejtori stafit të LSDM-s në ndërmarrjen e transportit publik. Zëdhënësi i VMRO DPMNE-s Naum Stoilkovski ka deklaruar se fajtor për shkupin e bllokuar dhe kaosin në trafik janë LSDM dhe Daniel Arsovska.
A i tha se kryetarja e qytetit të Shkupit dhe LSDM janë në koalicion. Kovaçevski ka konfirmuar se kanë pasur takime. Fryti i koalicionit është drejtori i stafit të LSDM-s në ndërmarrjen e transportit publik. Dimitar Kovaçevski ka pranuar publikisht se ka pasur takime me Daniel Arsovskën dhe kjo vërehet në politikat kadrovike të kryetarës së Shkupit, e cila për bashkëpunëtorët e saj të parë i emëron njerëz nga LSDM. Përkatësisht Aleksandar Stojkovski, drejtori i NTP-s, i emëruar nga Daniela Arsovska, është antari i LSDM-s Shtoj Sojlkovski. Zerniçkiot, interes në takë... Interesi për bashkët i një koalicionit të tillë janë tenderet dhe kontratat në katër sy, pse NTP përdor më shumë naftë sesa që kanë përdorur më shumë autobus 8 vjet më parë. Pse kompania e deputetit qeveritar është fituese e tenderit miliona dollarësh për blerjen e naftës për NTP, përgjigjet i fshehin koalicioni Arsovska-Kovaçevski, të cilët janë përgjegjës për kaosin. Sojlkovski tha se Daniela Arsovska hesht edhe për borgjën e qendrës klinike ndaj ndërmarrjes publike, ujrat dhe kanalizimet. Siç tha ai, qyteti i Shkupit i ka borgje dhe ndërmarrjes publike rrugët dhe rrugicat. Daniela Arsovska e ka mbërthyer qytetin në borgje, detyrime të papaguara dhe probleme. Një nga problemet e tilla është bllokimi në transportin publik. Ai potencoi se gjatë ndarjes së tenderëve, Arsovska dhe Kovaçevski i vënë në mëshirë transportuesit privat dhe qytetarët e Shkupit Kupit me transportin publik të ndërprer. Kryetari i VMR-s Hristian Mickovski gjatë vizitës së sotme në Butel ka kritikuar MPB-n e udhëhequr nga Oliver Spasovski. Mickovski tha se kriminal nga Haraçina mbrohen nga Ministria e Punëve të Brendshme. Të gjithë e dim se si funksionon në territorin e komunës së Haraçinës dhe që sillen si pronar të këtij qyteti, ndërsa MPB për atë se kreu i MPB-s është bashkëpunëtori tyre, janë të pafuqishëm që tu këndurvihen. Këta njerëz flas për policët, janë në gjendje të pakëndshme, kanë mundur shumë lehtë të jenë viktima të kësaj narkobande që i gjithë Shkupi e di se kush është, ku jeton dhe si duket, tha mes tjerash Mickovski. Ekipi operativ i policisë ka kryer bastisje në bashkëpunim me pjesëtarët e Departamentit për Operacione Speciale Policore dhe zyrtar policor nga njësiti për tregti ilegale në MPB Shkup në fshatin Haraçin. Gjatë aksionit të shprivuar nga liria në R 49 vjeç nga fshati Haraçin. Ndaj tij është lëshuar fletarrest qendror me urdhër të gjykatës themelore penale Shkup, me të cilin i është kërkuar vuajtja e dënimit me burg për një vit e gjysmë, lidhur me nenin 396 të kodit penal, për prodhim të paautorizuar mbajtje dhe tregtimin e armëve dhe lëndëve plasëse. Personi është ndaluar në komisariat dhe do të dërgohet në institucionet penale për të vuajtur dënimin me burg. Enti shtetrori i statistikave ka dhënë statistika për shtimin e popullsisë. Në Maqedoninë e Veriut, përkundër se janë regjistruar më shumë vdekje se sa lindje. Në disa komunat të saj kemi shtim natyror të popullsisë. Sipas Entit, në Saraj ka pasur 140 lindje, më shumë se sa vdekje. Qajer 108, Tetov 96, Studeniçan 83, ndërsa në Haraçin 47 lindje, më shumë se sa vdekje. Gjatë tremujorit të tretë, ndërkohë në manastir kemi 107 lindje më pak se sa vdekje, në Prilep 83, Shtip 42, në Karposht 41 lindje më pak se sa vdekje. Policia ka kryer aksion në gjithë territorin e vendit për kontroll në automjete që kryejnë transport publik të nxënësve me qëllim për rritjen e sigurisë së nxënësve nga shtëpia në shkollë dhe nga shkolla në shtëpi. Gjatë kontrollit janë konstatuar 47 kundërvajtje në komunikacion, ndërsa dy vetura janë përjashtuar nga qarkullimi. Kontrollet e qarkullimit për të rritur sigurinë e nxënësve nga shtëpia në shkollë dhe nga shkolla në shtëpi vazhdojnë edhe ditëve në vijim. U bëjmë thirrje të gjithë që të respektojnë rregullat dhe rregulloren e qarkullimit rrugor dhe në këtë mënyrë të gjithë së bashku kontribuojmë në rritjen e sigurisë së fëmijëve dhe të gjithë neve, njoftoi nga MPB-ja. Ministria e Punëve të Brendshme ka vazhduar me kontrollet në komunikacion. Në territorin e qytetit të Shkupit janë shqiptuar gjithsej 126 masa, nga të cilat 10 sankcione për drejtim mjeti mbi shpejtësinë e lejuar.
14 masa për drejtim mjeti pa patent shoferi, 3 sankcione për automjetet të paregjistruara. 6 masa për drejtim mjeti në ndikimin alkoolit, 6 sankcione për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit, 3 masa për mos përdorimin të ripit të sigurisë. Kontrollet e trafikut do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Apelojmë tek qytetarët që të respektojnë rregullat dhe rregulloret e komunikacionit, në mënyrë që të rrisim sigurinë në komunikacion dhe së bashku të kontribuojmë për rrugë më të sigurta, thonë nga MPB-ja. Vazhdojmë lajmet e rajonit. Komisioni për punë të jashtëm i Parlamentit Evropian kërkon të nisen hetime për veprimet e Komisionerit Evropian për fqinjësi dhe zgjerim të Bashkimit Evropian Oliver Varhey. Këtë informacione ka shpërndar në Twitter deputeti holandez i Parlamentit Evropian Thijs Reuten. Hetimi i tha Reuten do të filloj për shkak të përdorimeve se Varhey po minon qëllimisht reformat në fushën e demokracisë dhe shtetit të së drejtës tek vendet kandidate për antarësimin në Bashkimin Evropian. Komisioneri nga Hungaria Oliver Varhey gjatë ditës së djeshme ka qëndruar në Serbi, ku është takuar me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ambasada e Shteteve të Bashkuara u bën thirrje shtetasve amerikan që jetojnë në Shqipëri që të shmangin tubimin e së martës që pritet të zhvillohet në Tiranë. Ambasada thekson se situata në protest mund të ndryshojë shpejt dhe në mënyrë të paparashikueshme. Protestat mund të përhapen në rrugët përreth duke shkaktuar bllokime të trafikut, devijime dhe mbyllje shtesë të rrugëve. Qytetarët amerikan këshillojnë të shmangin tubimet e mëdha, njofton ambasada. Ndërkohë të martën pritet të zhvillohet në Tiranë edhe samiti BE-s në Ballkanin Perëndimor. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku tha sot gjatë një konference për media se siguria e liderëve perëndimor është mbi dëshirën për protest. BBC ka raportuar për zhdukjen e 39 fëmijëve shqiptar që kanë kaluar kanalin e La Manche-t gjatë muajve të fundit për në ishull. Në shkrimin që mban firmën e gazetarit Simon Jones theksohet fakti se nuk ka asnjë gjurmë prej tyre që prej momentit që kur janë regjistruar në përzyrat e imigracionit në Angli. BBC thekson se bëhet fjalë për fëmijë që nuk kanë mbushur 18 vjeç dhe që kanë hyrë në vend gjatë kohave të fundit. Sipas këtij lajmi, që prej tetorit 2022 autoritetet britanike kanë regjistruar 197 fëmijë shqiptar që janë futur në vend, por nuk ka asnjë gjurmë prej 39 të tyre. Vendet e G7-s dhe Australia ju bashkuan Bashkimit Evropian për zbatimin e çmimit tavan me 60 dollar për fuqi për naftën e transportuar nga Rusia me rrugë detare, transmeton agjencia Anadolu. Në një deklarat nga vendet antare të G7-s thuhet se edhe BE-ja ka ndërmarrë një hap të ngjashëm dhe se është arritur konsensus për zbatimin e çmimit tavan me 60 dollar për fuqi për naftën që transportohet nga Rusia në rrugë detare. Me këtë vendim, vendet e G7-s kanë përmbushur angazhimet e tyre për të ndërprerë burimet e fitimit të Rusisë në luftën në Ukrainë. Thuhet në deklaratën kushtohet se në këtë mënyrë synohet që të ulet sa më pak efekti negativ i luftës Rusi-Ukrainë në tregjet globale. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkëmirëpafshim.